7 konkluzione dhe 3 projekte konkrete nga konferenca e dytë Ekonomia shpëton Luginën u shpalosën para të pranishmëve në ngjarjen e organizuar nga Unioni për Preshev, Medveç dhe Bojanos. Në mesin e 3 projekteve u veçua ai për ndërtimin e qendrës grumbulluese për fruta sezonal, ku për realizimin e saj duhen rreth 500.000 euro. Gjatë takimit u vendos që gjysmë mjeteve të blihen aksione me 2500 euro nga 100 aksionerë. Gjithsej, sonte e më paracit 35 akcionar nga 2500 euro që i vjen dykund afër 90 euro, mrenda 2 orëve këtu në këtë promovim janë grumbullu. Dhe kjo është një knatësi e madhe për neve. Vetëm se kanë fillu kontaktet dhe nga ato të cilët nuk kanë qenë prezent e të cilët kanë interes për të bëjë një gjë të tillë. Mehmeti tha se Lugina e Preshevës ka nevojë për mbështetjen e të gjitha palëve. Ne kena prezentu sonte 3 projekte. Njëri ndër projektet ishte pikrisht pika grumbulluese, sepse nuk mund të bëjmë zhvillimin e bujqësisë pa e pasur në dispozicion një pikë grumbulluese, ku nga ti mandej do të bëhet plasimi produkteve në përvendet e caktuara. Në ngjarjen organizuar nga Unioni nëpërmjet një video, diasporën shqiptare falenderoi edhe kryetare e Preshevës Ardita Sinani, derisa të pranishëm ishin edhe përfaqësues të konsulatës së Kosovës, të ambasadës shqiptare dhe të Maqedonisë së Veriut. Rreth 100 pjesëmarrës nga vende të ndryshme të botës, afarist, rrjete biznesësh, pjesëtarë të shoqërisë civile janë mbledhur këtu në syrin të Zvicrës për të dëgjuar konkluzat e dala nga konferenca Ekonomia shpëton Luginën, e cila u mbajt pak kohë më parë. Kryetari i rrjetit global të bizneseve shqiptare, Omer Nura, kërkoi mbështetje nga të gjithë për Luginën, pasi siç tha, zhvillimi ekonomik përmirëson jetën e qytetarëve shqiptarë. Të ndihmojnë asaj që kanë mundësinë tonë. Nuk është ideja na të këshillojmë veç njëri tjetrin, por secili me dhënë kontributin e vet. Bolë që nga kanë të busa të tërë, sot Lugina meritan për në prejnire, preqë shumë, nga duke në rronë ato që është të mund shumë. Kjo është një Kosovë e dy. Kryetari Unioni tha se takimet të tila me diasporën shqiptare do të mbahen shumë shpejt edhe në shtetet e tjera, deri në sigurim në mjeteve për realizimin e të gjitha projekteve për Luginën.